dhe lajmet alpëse e pa humbur ko nisim me trejet e fundit nga vendi. Sot në Bruxelles nis faza e takimeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, ku post bashkimit evropian aty do t'jen edhe shtetit e bashkuarët Amerikës, njofton telegrafi. Burime nga Bruxelles i kanë thënë telegrafit se të mërkurën do të zhvillohet një takim mes dy krye negociatorve nga Kosova e Serbia. Pjesëmarrjen e Kosovës e kanë konfirmuar edhe nga zyra e kryeministrit, ndërkaq Kosova do ta përfaqësojë zëvendës kryeministri Besnik Bislimi, ndërsa nga palës sërbe do tjetë Petar Petković. Takimin si zakonisht do ta udhëheqë ndërmjetësi i bashkimit evropian Miroslav Lajçak. Gjithashtu në Bruxelles do tjetë edhe zëvendës ndihmës sekretari për çështjet e Evropës dhe Euroazis në departamentin Amerikan të shtetit, një herësh i dërguari i departamentit të shtetit për Ballkanin perëndimor Gabriel Escobar, por ai nuk do të jetë pjesë e takimeve zyrtare, merr vesh telegrafi. Të mërkurën ne do ta kemi zotri Bislimi dhe zotri Petković në Bruxelles me qëllim që të bien dakord për deeskalimin e situatës dhe për të ecur para, kanë thënë për telegrafin nga Bruxelles. Ndryshe prej 9 ditësh pjesëtarët e njësisë speciale të policisë Kosovës po patrullojnë në afërsi të dy pikave kufitare me Serbinë. Kjo po ndodh pasi që serbët kanë vendosur barikada në formë paknacie ndaj vendimit të qeverisë Kosovës që të gjitha automjetet me targët të Serbisë për të hyrë në Kosovë duhet t'i heqin ato dhe të pajisen me targët të përkohshme të Kosovës. Nga e hëna, në dy pikat kufitare në Jarinjë dhe Brnjak, kanë nisur patrullimet edhe ushtarët e KFOR-it. Ndërkaq, ministri i punëve të brendshme, Gjelal Sveçla, një ditë më parë ka folur sot rreth vendosjes së trupave të KFOR-it në veri, duke thënë KFOR-i i ka ofruar angazhim shtesë, sigurimin e policisë kufitare dhe pikave kufitare dhe se me largimin e barikadave, prezenca e njësi speciale do t'ishte e panevojshme. Sveçla, në një konferencë për media, tha se edhe kjo ofertë e KFOR-it është refuzuar nga elementet ekstremiste dhe me këtë refuzim u dëshmua se nuk janë të brengosur me pranin e njësisë speciale të Kosovës, por që veprimet e tyre janë politike dhe në dëm të sovranitetit të vendit tonë. Ministria e Shëndetësisë, sipas të dhënave nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës, informon se në total numri i rasteve aktive është 3342. Numri i përgjithshëm i të shëruarve është 153672, ndërsa nga fillimi i pandemisë kanë vdekur 2947. Në 24 orët e fundit janë dhënë 15617 doza të vaksinës kundër COVID-19. Prej fillimit të vaksinimit në të gjitha qytetet e Kosovës janë dhënë 1.299.482 doza të vaksinës. Deri më sot, 513.544 qytetar janë vaksinuar me dozën e dytë. Prezidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, do të qëndroj sot për një vizit një ditore në Kosovë. Ajo me këtë rast do të ketë takime me presidentën Vjosa Osmani dhe kryeministrin Albin Kurti. Ursula von der Leyen është në një vizit në Ballkanin Perëndimor. Ajo të martën ka qëndruar për vizit në Shqipëri dhe Maqedoninë Veriore në konferencën e përbashkët që pati me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Prezidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen deklaroi se situata në veri të Kosovës është shqetësuese dhe se të dyja palët, Kosova dhe Serbia, duhet të ulin tensionet dhe të rikthehen dialogut. Ndërkohë që tha se mirëpret edhe Ballkanin e hapur si iniciativë gjithëpërfshirëse. Në një konferencë përbashkët me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama, von der Leyen tha se Bashkimi Evropian ka punuar në fushën e bashkëpunimit dhe ka pasur arritje, por që shtoi se është shqetësuese situata në veri të Kosovës pas vendosjes së reciprocitetit në targa me Serbinë. Jehona e zhvillimeve në veri të Kosovës u dëgjua edhe në Bruxelles. Madje Bashkimi Evropian për këtë çështje ka ftuar në Bruxelles përfaqësuesit e Kosovës dhe Serbisë
për një takim të mërkurën. Mirë po, profesori universitar britanik nga Westminster University, Aidan Heher, Bruxellin zyrtar po e shenjë një ndërmjetës të dobët. Si pas ti, Bruxelli do tjetë një teatr ku do të viktimizohet presidenti i Sërbis, Aleksandar Vučić. Unë presë që delegacioni sërb do të përdor takimin thjesht si një mundësi për të shprehur teatralisht zemrimin e tyre ndaj qeveris Kurti edhe do të përpiqen të paraqesin Sërbi si pal e plagosur, deklaroi Heher për Radio Televizionin Dugagjini. Aftësia e Bashkimit Evropian për të ndërmjetësuar në këtë moment është e papërfillshme. Duke pasur në konsideratë se ata deri më tani kanë pasur mungesë të imagjinatës apo iniciativës presë që ata të ftojnë palët që të sidhen në mënyrë paqësore dhe të negociojnë, tha ai përcjell telegrafi. Heher thotë se shkaktarët e situatës së tensionuar në veri është Aleksandar Vučić. Vučić bëri disa kërcënime boshe. Vendosi që disa avion të vjetër të fluturojnë në afërsitë Kosovës dhe vendosi disa automjete të blinduara në afërsitë të kufirit me Kosovën. Nuk ishte një shfaqje e fortë e forcës, në fakt, a i njohu realitetin dhe e di se juridikcioni i ti ndalet në kufi me Kosovën, deklaroi tutje Heher. Profesori nga Britania thot më tej se me gjitha dikush nga sërbet lokal mund t'i merë seriosisht fjalët e Vučićit dhe të shkaktoj trazirat në Kosovë. Për të diskutuar për procesin zgjedhor me rastin e zgjedhjeve lokale të 17 tetorit, Kryeministri i Republikës Kosovës, Albin Kurti, priti në një takim shefin e misionit të vëzhgimit të zgjedhjeve nga Bashkimi Evropian, Lukas Mandl. Si shteksohet në komunikatën qeveritare, Mandl, i cili një herësh është eurodeputet austriak dhe themelues dhe presidenti shoqatës e miqësis austriako-kosovare, u shprej i lumtur që do të qëndrojë në Republikën e Kosovës dhe me përgjegjësinë e shefit të misionit të vëzhgimit të zgjedhjeve. Ai u njoftua rreth mbarvajtjes së zgjedhjeve të kaluara parlamentare në Kosovë, organizimi i të cileve sikurse ato lokale të muajit të ardhshëm do të bëhet në situatë pandemie. Kryeministri Kurti tha se zgjedhjet e kaluara parlamentare, përveç se ishin të lira, demokratike dhe fair, ishin në shembull i organizimit në kuptimin e përgatitjeve të tyre dhe disiplinës organizative për zbatimin e masave kundër pandemisë COVID-19. Megjithatë, duke pas parasysh përvojat në zgjedhjet paraprake dhe mësimet që duhet të nxjerrim nga ato, Kryeministri Kurti e vlerësoi të rëndësishëm pranin e misionit të Bashkimit Evropian për vëzhgimin e zgjedhjeve. Kjo prani është sidomos e rëndësishme në komunat e banuara me shumicë sërbe. Me tekst të veçantë në ato në veri të vendit, ku siç ka evidentuar edhe raporti e ekspertëve të Bashkimit Evropian për zgjedhjet e 14 shkurtit, banorët lokal dhe përfaqësuesit e subjekteve tjera lokale sërbe, përveç listës sërbe, janë ndjerë të friksuar për shkak të presionit dhe intimidimit që kanë përjetuar në zgjedhjet e kaluara. Të pranishëm në takim ishin edhe dy përfaqësuesit e lëvizjes, vetëvendosje në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, Sami Kurteshi dhe Alim Rama. Piper, si platform e specializuar për matjen e opinionit publik në bashkëpunim me emisionin Debat Plus, që transmetohet në RTV Dugagjini, ka organizuar sondazhin e radhës. Në këtë sondazh, qytetarët janë pyetur për pozicionin e lëvizjes vetëvendosje në zgjedhjet lokale. Mbi 57% e respondentëve shprehen të kënaqur me përzgjedhjen që ka bërë lëvizja vetëvendosje për kandidatët për kryetar të komunës. Rreth 43% nuk janë të kënaqur me këto përzgjedhje. Rreth 48% të respondentëve janë të kënaqur me programin e LVV-s për komunën e tyre. Rreth 25% janë të pakënaqur me programin e LVV-s për komunë. Pjesa tjetër nuk kanë informacion për programin e LVV-s. Mbi 52% e qytetarve thonë se situata në veri nuk do të ndikojë në votën e tyre në raport me lëvizjen vetëvendosje. Rreth 27% të shprehen se situata në veri ka ndikuar që të vendosin për të votuar LVV-n. Rreth 15% e qytetarve mendojnë se vota e tyre do të jetë kundër LVV-s për shkak të situatës në veri.
rreth 6% do ta konsiderojnë votën për LVV-n pas zhvillimeve në veri. Nën kryetari i LDK-s Gazmen Muaxheri ka thënë se janë mbështetës ndaj vendimit të kryeministrit Albin Kurti për shtrirje të sovranitetit edhe në veri të vendit, por me kushtin që kjo të bëhet në koordinim të plot me partnerët e Kosovës. Po su bën në bashkëpunim me ta, Muaxheri thot se veprimi që merret në mënyrë të njëanshme nga Kosova i bën dëm vet asaj. Si lidhje demokratike jemi dhe kemi dhënë mbështetje të shtrirjes së sovranitetit, por ajo që na ka befasuar neve si LDK është mos koordinimi i qeverisë me veprimin që e ka marrë me aleatët tonë, sidomos me SBA-n. Pyetja e kryetarit Abdigjiku ishte nëse veprimi ka qenë veprimi i koordinuar dhe nëse është bërë në marrëveshje me partnerët strategjik. I bie që veprimi është i pa koordinuar dhe i marrë në krye në vete. Kjo është pyetja e kryetarit tonë që ka mbetur pa përgjigje. Ne jemi për të shtrirë sovranitetin, por ai është i mbështetur në mish tonë ndërkombëtar dhe sidomos në SBA, por edhe në bashkimin evropian. Veprimet e njëanshme janë të dëmshme për një vend të vogël si që është Kosova, tha Muaxheri për Klan Kosova. Muaxheri thotë se si do të përfundoj ky veprim, mbetet të shihet në veprimet e ardhshme që do të marrë qeveria Kurti, derisa shton se ato duhet të merren si një shtet i përgjithshëm. Prej 9 ditësh pjesëtarët e njësisë speciale të policisë Kosovës po patrullojnë në afërsi të dy pikave kufitare me Serbinë. Kjo po ndodh pasi që serbët kanë vendosur barikadën në formë pakënaqësie ndaj vendimit të qeverisë Kosovës që të gjitha automjetet me targat të Serbisë për të hyrë në Kosovë duhet t'i heqin ato dhe të pajisen me targat të përkohshme të Kosovës. Nga e hënë në të dy pikat kufitare në Jarinjë dhe Brnjak, ka nisur patrullimet edhe ushtarët e Kforit. Gjatë ditës së djeshme në këto zona ku ka barikada janë parë trupat të shtuara këmbësorie të forcave të Kforit, por edhe prania e helikopterve të Kforit ishte më e shpesht nga dita e hënë. Këtë shtim të trupave në pikët kufitare 1 dhe 31 të Kosovës, Kfori e bëri pas kësaj deklarate të Vučićit: ne do të hyjmë me trupat tanë, paqja është më e nevojshme, ne presim që NATO-ja të reagojë, ne jemi duke pritur për 24 orë. Nëse vazhdon përndjekja e popullsisë, Serbia do të reagojë, citohet ke thënë Vučić, sekretari të përgjithshëm të NATO-s. Pavarësisht se edhe protestuesit, por edhe policia e speciale e Kosovës kanë qëndruar në pozicionet të njëjta, edhe dita e martë në dy pikat kufitare të Kosovës me Serbi ishte situatë e qetë, njofton Telegrafi. Kreu e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, në një emision televiziv ka thënë se në kohën kur ai ishte kryeministri, askush s'ka mundur t'i blokoj rrugët. Reciprociteti për targa pjesë e marrëveshjeve të hershme, prezenca jonë atje pas implementimit është gjysmake, besa edhe e turpshme, sepse po ofendohen policët ta. Kosova është në të drejtën e vetë, tha Haradinaj për të shtatë. Duke sqaruar për dështimin e takimit me Kurtin, Haradinaj tha se ftesa për takim ka ardhur për ora 10, por unë kam pasur takim të paracaktuar me mjek shqiptaro-amerikan. I kam tregu kryeministrit që ose të bëjmë më herët takimin, ose pasi të kthehem nga takimi dhe zyrat tona janë dakorduar për takim në ora 9. Kam shkuar në kohën e caktuar, protokolli i kryeministrit më kanë pritur, janë sjellur mirë. Në vend të takimit më kanë lutur për kafe në korridor, por e kam refuzuar. Në ora 9:01 jam larguar. Haradinaj akuzoi Kurtin për jo seriozitet. Unë nuk dua të jem pjesë e teatrit që po ndodh. Kurti nuk ka treguar seriozitet, për atë po ndodh që policia po ecë në këmbë mes kamionëve të bllokadës dhe po ofendohet. Policia jonë bërë si të ishin robër lufte. Plani operativ më të mirë do e bënte policia të njëjtit që më herët ish blokonin të njëjtat rrugë. Ai ka thënë se aksioni në veri është bërë pa koordinimin me aleatët tonë të besueshëm të sigurisë. Në kohën time, shikoni videot se si janë trajtuar ata që kanë blokuar rrugët.
dhe si është trajtuar një rus me makinë me targa të Unmikut që prente Lisa e tentonte të blokoj rrugën. Hyrja e kforit në ndërmjetësim të shliroj policët tanë është shenje keqe, është kthim i elementeve të rezolutës 1244, ka thënë Mëtutje Haradinaj. Ky ishte lajmi i fundit nga vendin, ne vazhdojmë me lajmet dhe të rejet nga rajon. Dita e djeshme ka shënuar shifër rekord të vdekurve nga COVID në Shqipëri, 15 viktime. Nga 4625 testime janë regjistruar 594 raste të reja në 24 orët e fundit. 211 qytetar janë në Tiranë, 44 në Shkodër, 33 në Vlorë, 29 në Sarandë, 27 në Elbasan, 26 në Durrës, 25 në Fier, 16 në Lushnjë, 15 në Kukës, 14 në Gjirokastër, 12 në Berat, 11 në Lezhë, 10 në Vlorë, Gramsh, 7 në Malësi të Madhe, Kurbin, Kruj, Kamës, Mallakastër, Dimal, 6 në Devoll, 5 në Mem Aliaj, 4 në Vau Ideës, Fush Arës, Kavaj, Divjak, Himar, Pogradecë, Skrapar, 3 në Has, Mirdit, Dibër, Korç, 2 në Konispol, Këlqyr, Tepelen, Kuqov, Poliçan, Librasht, 1 në Tropoj, Patos, Delvin, Përmet, Kolojnë, Cërik. Aktualisht janë 10.436 pacient aktiv me COVID-19 në gjithë vendin, ndërsa në spitalet COVID po marrin trajtim 177 pacient, nga të cilët 25 janë në gjendje më të rënduar. Me gjithë përpjekjet e mjekve në 24 orët e fundit, nuk e kanë fituar betejën me COVID-19, 7 qytetar nga Tirana të moshave 64-88 vjeç, 2 qytetar nga Kavaja të moshave 71 dhe 85 vjeç, 2 qytetar nga Berati 72 dhe 80 vjeç, 1 qytetar nga Fieri 59, 1 qytetar nga Durrësi 67, 1 qytetar nga Kurbini 74 dhe 1 qytetare 80 vjeç nga Vlora. Janë shëruar 984 qytetar gjatë 24 orëve të fundit, duke quar numrin e të shëruarve në 155.678 që nga fillimi i epidemisë. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Zoran Zaev, i vlerësoi ngjarjet e fundit midis Serbisë dhe Kosovës si të pakëndshme, duke apeluar që të kthehen prapë të gjitha ata që dërgojnë mesazhe të këqija. Sipas tij, një zgjedhje e qëndrueshme për situatën duhet të gjendet përmes dialogut. Ngjarjet që pam në Kosovë janë të pakëndshme. Ngjarjet që po shohim midis dy vendeve janë të pakëndshme. Ne vetëm mund të bëjmë thirrje të gjitha palëve, madje edhe qytetarve të huajve, apo kujdo që mos të dërgojnë mesazhe jo të mira, tha Zaev në një konferencë për media. Kryeministri i Maqedonisë Veriore theksoi se si admirues i dialogut dhe bisedimeve, duke krijuar miqësi, ai mbetet një mbështetës i udhëhecve të ulur në tryezë duke diskutuar zgjedhjet e mundshme. Shpresoj që i gjithë rajoni ynë të ullet në tryezë dhe të diskutoj të gjitha zgjedhjet e mundshme, tha Zaev. Duke u përgjigjur pyetjes se si ndikojnë ngjarjet në Kosovë dhe Serbi në nismën Ballkani i hapur, Zaev tha se vendet e Ballkanit që aspirojnë për antarësim në Bashkimin Evropian duhet të përdorin të gjitha mundësit për bisedime, partneritet si dhe bashkëpunim dy palësh dhe shumë palësh. Kroacia do t'ju kërkoj të gjithë punëtorve të sektorit shëndetësor të vaksionohen apo të kenë test negativ për koronavirus duke nisur nga java e arshme. Ata që nuk duan të vaksinohen, të testohen apo nuk e kanë tejkaluar koronavirusin, nuk do të lejohen të shkojnë në vendin e punës dhe nuk do të marrin pagën, ka thënë ministri kroat i shëndetësisë Vili Berosh në një transmetim televiziv. A i ka thënë të martën se certifikatë për COVID-19, smundjen që shkakton koronavirusi, do t'ju kërkohen nga 4 tetori edhe pacientve të cilve nuk ju duhet trajtim urgent. Kroacia ka raportuar të martën 1061 raste të reja me koronavirus dhe 8 viktime. Numri të infektuarve është rritur në javët e fundit. Aktualisht janë mbi 7000 raste aktive,
dhe 738 persona janë duke u trajtuar në përspitale, transmeton Agjencia e Lajmeve Reuters. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ka shprehur mbështetjen e plot për hapjen zyrtare të negociateve të pranimit të Maqedonisë Veriore në Bashkimin Evropian sa më shpejt të jetë e mundur. Ajo në një konferencë të përbashkët për media me kryeministrin Zoran Zaev, në Shkup ka thënë se Maqedonia Veriore ka arritur një avancim të jashtëzakonshëm dhe që tani BE-ja e ka radhën. Është e vërtetë se armja e Maqedonisë Veriore është në BE dhe ju duam afër nesh. Komisioni Evropian dhe unë vetë qëndrojmë në atë se ju keni arritur një avancim të jashtëzakonshëm dhe duam të jem e qartë se tani BE-ja e ka radhën, deklaroi Ursula von der Leyen. Prezidentja e KE-s përshëndeti reformat që vendi po i zbaton veçanërisht, si shta ajo në fushën e sundimit të ligjit dhe luftës kundër korupcionit dhe krimit të organizuar, duke theksuar se është e rëndësishme të vazhdohet ai parim ku shprehu besimin se kjo do të shpërblehet. Vizita e shefit së KE-s në rajon vjen vetëm një javë para samitit BE Ballkanit Perëndimor, e cila do të mbahet me 6 tetor në Sloveni me udhëhecit rajonal. Nga Bashkimi Evropian insistojnë që ky samit nuk do të jetë samit i zgjerimit, por mundësi për të diskutuar qëndrimin e BE-s dhe rajonit. Pas Ursula von der Leyen, në Shkup do të arrijë komisionari i zgjerimit të BE-s Oliver Varhelyi, i cili javën e kaluar ishte në Bullgari ku diskutoi kapërcimin e bllokadës bullgare për fillimin e negociateve me Maqedoninë Veriore në BE. Sinqerisht, besoj se është e mundur që deri në fund të vitit kemi marrëveshje me Bullgarinë, e cila do të bazohet në vlerat evropiane dhe me respektimin e çështjeve të identitetit, duke shfrytzuar si bazë propozimin e presidencës portugeze, i marrë edhe nga kryesuesja aktuale Slovenia, konsideron kryeministri Zoran Zaev. Ai në konferencën e përbashkët për media në Shkup me kryetaren e KE-s Ursula von der Leyen përkujtoi se vendi dhe deri më tani tregoi gatishmëri dhe kontribut konstruktiv, për theksoi se çështjet e identitetit nuk mund të jenë lënd e negociateve, ndërsa thotë se ka sinjale pozitive për këtë nga Bullgaria. Në frymën e marrëdhënieve të mira fqinjësore, do t'i intensifikojmë bisedimet me Bullgarinë me vullnet të sinqertë që të bëjmë hapat më afër zgjidhjes së çështjeve tona të hapura. Ne edhe deri më tani dëshmuam gatishmërinë dhe kontribut konstruktiv për zgjedhjen e marrëdhënieve bilaterale përmes respektimit të ndërsjet dhe mbrojtjes së dinjitetit të kombëtar. Por çështjet e identitetit thjesht është e pamundur të jenë mjet i bisedimeve dhe jemi të lumtur që Bullgaria mbrin sinjale për kuptim të këtyre çështjeve, të cilat janë gjithashtu edhe vlera evropiane, porositi Zaev. Autoritetet e shëndetësisë në Maqedoninë e Veriut njoftojnë se deri me 26 shtator, me një dozë të vaksinës kundër COVID-19, janë vaksinuar 46.9% e popullatës mbi 18 vjeç. Tek personat mbi 40 vjeç, përfshirja me një dozë të vaksinës është 55%, kurse tek grup mosha 18-39 është 31%. Ohri me 63.9% dhe qyteti me më shumë të vaksinuar me dozën e parë, kurse Kumanova, Dibra, Gostivari, Strumica, Vinica, Kratova dhe Radovishi janë në fund të listës me mesatarën 30-40% të vaksinave. Nga e hëna nisi vaksinimi me dozën e tretë, ku Komiteti për Imunizim rekomandoi që ta marrin qytetarët mbi 60 vjeç, punonjësit e shëndetësisë dhe të sëmurit kronik. Gjatë së hënës me dozën e tretë përforcuese janë injektuar 69 qytetarë. Në Maqedoninë e Veriut, sipas të dhënave të MSH-s, deri më tani janë aplikuar mbi 1.5 milion vaksina, prej cileve mbi 721.000 kanë marrë 2 dozat vaksinës. Konform të dhënave të autoriteteve të shëndetësisë, në vend janë 12.017 raste aktive me koronavirus. Shkupi, Kumanova e Tetova janë në krye të listës me raste aktive.
Derim tani, 6607 qytetar kanë humbur betejën me COVID-19. Të ishin të rejet nga rajoni në 24 ore të fundit, e ne vazhdojmë me të rejet nga bota. Qeveria japoneze ka njoftuar të martën se këtë javë do t'jap fund gjendjes së jashtëzakonshme për të ndihmuar rrimëkëmbje ekonomike. Kryeministri japonez Yoshihide Suga ka thënë se gjendja jashtëzakonshme do të përfundojë me 30 shtator dhe kufizimet për koronavirus do të hiqen gradualisht në mënyrë që të rikthehen aktivitetet e përditshmërisë pavarësisht prezencës së virusit. Suga ka thënë se qeveria do të krijojë më shumë qendra të përkohshme për koronavirus dhe do të vazhdoj procesin e vaksinimit si përgatitje për ndonjë shpërthim të ri në të ardhmen. Ai ka shtuar se autoritetet janë duke punuar edhe për pasaportat e vaksinës dhe testet për koronavirus. Gjendja jashtëzakonshme në Japoni e shpallur në muajin prill është zgjatur disa herë. Gjendja jashtëzakonshme ka përfshirë kërkesa për restorante dhe bare që të zvoglojnë orarin e punës dhe të mos shërbejnë alkohol. Guvernatorët në Tokio, Osaka, Hyogo dhe Kyoto kanë thënë se planifikojnë të zbatojnë këto kërkesa, teksa monitorojnë me kujdes situatën me virus. Japonia ka arritur të shmangë masa më të repta kufizuese, derisa nga shpërthimi i pandemis ka regjistruar rreth 1.69 milion raste të infektimit dhe mbi 18 milion, më falni, rreth 175.000, jam ingathet me shqip. Pra, rastet e infektimit 175.000 viktima. Japonia ka mbajtur lojrat olimpike veriore në kohën sa kanë qenë duke zbatuar gjendjen e jashtëzakonshme në disa rajone. Megjithatë, shifra ditor të infektimit tani janë duke rënë. Këshilli i formuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë OBSH ka zbuluar mbi 80 raste të abuzimeve seksuale tek punonjësit e kësaj organizate gjatë veprimtarisë në kohën e epidemisë ebolës në Kongo, ku në këto raste morën pjesë rreth 20 antarë të OBSH-s. Këshilli u themelua disa muaj pas raportimit të APS mbi pretendimet për rastet e abuzimit seksual në vitin 2019, transmeton Telegrafi. Kreu i OBSH-s Theodoros Adhanom Ghebreyesus, i cili formoi këshillin, theksoi se ndihet i tronditur që të gjithë punonjësit për cilët pretendohet se kanë marrë pjesë në abuzimet seksuale për të cilët tha se janë shkarkuar. OBSH ishte përfshirë në Kongo në luftimin e epidemisë së ebolës që filloi në vitin 2018, por së fundmi u raportua se punojnësit e kësaj organizate ishin përfshirë në disa raste të abuzimit seksual. Agencia Qendrore e Inteligjencës, CIA, kohët e fundit evakuoi një zyrtar të inteligjencës nga Serbia i cili psoi rëndime të rënda që janë identike me sulmin neurologjik i njohur më mirë si sindroma e Havanës, pohojnë zyrtarët amerikanë të pa identifikuar. Incidenti i cili ishte raportuar më parë është vetëm një në një seri sulmesh që zyrtarët amerikanë thonë se po fitojnë në shpeshtësi, shkruan Wall Street Journal. Diplomatët dhe agentët amerikanë janë gjithnjë e më të ekspozuar ndaj sulmeve nga sulmues të panjohur, duke përdorur teknologji që zyrtarët dhe shkencëtarët besojnë se përdor një lloj energjie të drejtuar. I fundit në një seri sulmesh para Serbisë ndodhi në Indi dhe Vietnam, sipas zyrtarëve të Departamentit të Shtetit. Zyrtarë të lartë ushtarak të Shteteve të Bashkuara i kanë thënë Kongresit se kanë mbivlerësuar fuqinë e ushtrisë së Afganistanit dhe kanë besuar se SBA-ja duhet të mbajë të paktën disa mijëra trupa në këtë shtet për të parandaluar marrjen e shpejtë të pushtetit nga militantët taliban. Në një seancë të shumë pritur me 28 shtator, generali Mark Milley i ka thënë Komitetit të Senatit për shërbimet armatosura se ka qenë mendimi i tij personal se të paktën 2500 trupa amerikane është dashur që të jenë atje si roje kundër rënjes së shpejtë të qeverisë në Kabul, raporton Rel.
Brazili ishte ndër vendet që u ndesh me vështirësi të mëdha në blerjen e vaksinave kundër COVID-19. Në fillim të këtij viti dhe me numër të lartë të vdekjesh, udhëhecit e këtij vendi vendosën të përdorin vaksinën kineze CoronaVax për të filluar fushatën e imunizimit. Por vaksina kineze është shmangur nga shumë brazilian pasi studime tregonin një nivel të ulët të efektshmërisë, duke nxitur autoritetet braziliane që të ndalonin shpëndarjen e miliona dozave këtë muaj në pritje të studimeve të mëtutjeshme. Brazili ka bërë disa ndryshime që mund të kenë filluar të japin rezultate pozitive. CoronaVax konsiderohet si vaksina më e dobët në Brazil. E prodhuar nga kompania kineze Sinovax, vaksina ka një nga nivellet më të ulta të efektshmërisë kundër COVID-19 prej vetëm 50.38%, pothuajse jashtë kufirit të pranueshëm nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Vaksina kineze për herë të parë u përdor në Brazil me një partneritet me qendrën kërkimore të Institutit Butanat në São Paulo. Ajo u bën ndër vaksinat më të disponueshme në vend, por edhe më e përbuzura. Çdo ditë krijoheshin radhët e gjata në qendrët e vaksinimit në São Paulo, por njerëzit largoheshin me njerë, pasi e kuptonin se alternativa e vetme ishte CoronaVax. Dashur miq, ky ishte buletini i lajmeve në Alpse, pra lajmet në Alpse, ku ne çdo ditë mundohemi të shkëpusim të rejet e fundin nga vendi, rajoni dhe bota, dhe sa do pak t'ju mbajmë të informuar. Ndërkohë që për më shumë, ju mos haroni për të klikuar tek alpse.tv portalin ton, ku keni në kohën reale të rejet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Ne do të vazhdojmë me një këngë dhe pastaj këthejemi tek rubrika tonë të zakonshme, kalendari historik dhe horoskopi ditorë.